Rendi dhe siguria në vend është në parametra shumë të mirë dhe tashmë krahasimin e bëjmë me vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Shqipëria edhe këtë vit vijon me trendin rritës të numrit të turistëve. Shifra 10 milion turistëve është e ikaluar nën sloganin Safe Stay in Albania, lançuar para fillimit të sezonit turistik, fal angazhimit dhe kontributit të madh të policisë shtetit. Për të dytin vit rravazi kemi patur një sezon me zero ngjarje kriminale me pushues të huaj. Numri automjeteve që kanë hyrë dhe kanë dalë nga Shqipëria kaloi shifrën 7 milion dhe më saktësisht 7.2 milion, ndërsa numri i jetëve të humbura në aksidentet është ulur me 17%, ose thënë ndryshe 21 jetë të shpëtuara më shumë se viti kaluar. Është e vërtet që në muaj ngushtë të këti viti pati një rritje të veprës penale vrasje krahasuar me muajt e tjerë. Por në analizën e treguesve të 8 mujorit mbi statistikat e ngjarjeve kriminale dhe vrasjeve, duhet ju konfirmoj se jemi pothuajse në të njëjtat parametra sigurie me vitin e kaluar, që ka shënuar numrin më të ulët të vrasjeve në 3 dekadat e fundit. Përgjatë periudhës korrik, gusht 2024, kanë ndodhur gjithsej 12 vrasje, nga të cilat janë zbuluar 10 prej tyre. Ndërkohë gjatë periudhës janë parandaluar 12 tentativa vrasje. Kjo është një numër i cili tregon dhe njëherë reagimin e mirë të policisë shtetit për të parandaluar ngjarjet kriminale.